Kjo javë nuk është që letë sa thotë se janë 7 pikë diferenca me Partizanin. Dhe kjo javë ndeshen, në këtë javë ndeshen 4 skuadrat e para. Partizani Teuta, Skënderbeu, Kuksi Skënderbeu. Javën tjetër luajnë me Partizanin këta. Do me dhe në ishë godxha pikë, po unë do thoshe një raport tjetër, kisha me Gjirokastrë më shumë se me këta. Pak ma abisin humbjet e Gjirokastrës, këto kote fundit. Ne dim që në Shqipëri financat është problemi kërësorë, dhe ka shumë futbolistë që jetën e kanë të lidhur me atë rogën e lojtarit. Me të sa të dhëna të sakt, të vërteta, burimin mos ma kërkoni, futbolistë e Gjirokastrës janë pa ma rogat. Ka koj që s'kanë ma rogat dhe kënë ngërsh nuk i motivon ata lojtarë, nuk i bënd të lujnë. Gjirokastra po të dojë, nuk do t'jetë aty ku është. Nuk ka lidhje me fitore në duaj fare, ka lidhje me atë skuadrë. Prandaj, është e thjesht për ta kuptuar presidencë e Gjirokastrës, presidencë e skuadrës, edhe skuadrët tjera kanë. Po ka, nuk paguajnë lekë, po ka një marveshje që thonë, do t'japë në këtë muaj, do t'japë në këtë muaj. Do dhe një fund, ankthit pa fund që kanë atë lojtarë se mbajnë familjet e tyre, pra sa prej tyre, me atë rrogën që marrin. Dhe kjo gjë nuk e motivon dot më skuadrën. Jo, Gentian me Zinit jetë, po të vi edhe Guardiola, në qovë se smerë lekët për qatë do punosh. Kësh një ngërë që i vërtet aty, nuk është si Gjirokastra nuk ditë fitoj, nuk luan dot. Problemi i skuadrës. Problemet financiare, ngërë që i të gjitha dështimeve, apo prishje së balansave. Janë prishë balansa dhe skuadra nuk do të luaj më se s'ka lekët. Nuk marri lekë më. Janë pa rogë. Kër janë pa rogë, që do luaj në kaqë, kisha onë.